Dikush ju ka ftuar. Po kush ju ka ftuar? Kan ditë që mendoj kush mund të jetë, po deri tash s'mundet. Kam punuar në kombinat tekstilit, kam njohur shumë shoqe. Mhm. Nuk kam mendja që nga njerëzit e mi të kem ndonjë jetë mund të ketë ardhur, sepse di që janë shumë të televizionit. Po si do të jetë është një surprizë e bukur dhe është një rast i veçantë që të jepet në jetë një herë që të vish këtu në studion tuaj. Zotë Ardit, kënaqësi e madhe që takojmë dhe me ju. Faleminderit. Kështu që kënaqësi është. Faleminderit, faleminderit. Kush mund të jetë nuk e di, e mirë pres për derisa ka marrë këtë mundim me bën këtë surprizë të veçantë. Jam kurioztar të di nëse do ta njihni. E shikoni pak ju lutem në ekranin përballë. Jo. Nuk e njoh. Nuk e njeh. Jo. Janë vajzat e dikujt. Vajzat e një shoqes tënde. Dhe një prej tyre jeni takuar disa herë, por kur ka qenë shumë e vogël. Bëhet fjalë kam mbi 20 vite. Unë kam një shoqe që ka pas djalin në Itali. Aha. Nuk di të ke dy vajza, di që një vajza nuk e di. Kam kohë, mund të kem jo 20 vjetë, po mund të kem shumë kohë që se kam takuar. Si ka emrin? Mund të jetë Angjëllushja, nuk e di. Angjëllushja. Mos të duk ndo njëra që në gjanë me Angjëllushen që me një herë bre një lidhje? Me një jetë vajza një qikë. Vajza... Me syze, apo vajza tjetër? Tjetra. Dhe ta që mund të jetë ajo, nuk e di. Atere. Po shkrajsini që ofësër është ajo, se unë kam shumë vite që se jam takuar, kemi qënë vajzda, këshu shoqe fëminje në Berat. Në Berat. Kemi, ka punuar dhe në kombinat. Mm-hmm. Pastaj si që ishin kohat, u shkëputëm ajo me të sajat, unë me të mijat, dhe kam kodo me të ndrejten që se kam takuar. Të shojmë nëse janë vajzat e Angjëllushes? Jeni vajzat e Angjëllushes? Po. Gëzojmë. Gëzojmë sa mirë. Sa mirë. Më bëhet qefi shumë. Më bëhet qefi shumë. Po Angjëllushes është? Ja, do të tregojnë vajzat. Përshëndetje, Luciana. Përshëndetje. Unë jam Rutina. Gëzojmë. Unë jam Enkeleda. Kishim shumë dëshirë që thristim juve për këtë surprizë për mamin tonë të shtrenjtë. Faleminderit. Ajo na ka folur shumë për ju. Po, është e vërtet. Kemi dashur shumë njëra tjetrën dhe jemi bërë shumë me të. Shumë, kur ishit. Pas ajo e mëruat në Berat. Po, është e vërtet. Ishit gjatë një pozicion shumë të rëndësishëm për kombinatin e Beratit në ato vite. Është e vërtet, e vërtet. Gëzojmë shumë. Jemi shumë të lumtur që e pranuat ftesën, edhe për mamin tonë, që ajo ka kaluar shumë peripecira në jetë, vështirësira, probleme me shëndetin. Ashtu? Edhe kishim qef që ta sillnim edhe ke zoti Ardit, që është i preferuar i saj, si këngëtar, si artist. Po. Kemi të njëjtat shije. Si profesionist. Edhe pra, kemi të njëjtat shije. Bëhet qefi. Kishim të kënaqur. Që pranuat ftesën tonë. Faleminderit dhe juve që keni ardhur, që vu kujtuat mbas kaq kohësh. Më keni bërë një surprizë kaq të mirë për Angjëllushen, më bëhet shumë qefi sepse tash mund të kema 20-30 vjetë këtë se kam takuar edhe me zi e presë, të mu të. Po kush Angjëllushja, po mirë? E se ti... Asë ne nuk e dim. Ne thjesht i kemi quar mesajin dhe uftojmë që të ndishtë një të gjitha së bashku.